Në qarkun e Durrësit garat drejtojnë 4216 biznese nga 12963 gjysej ose 32.5% të tyre. Sipas statistikave zyrtare të siguruara nga televizioni Adrianet, kjo përqindje është nga më të lartët në vend, ku përqindja mesatare e femrave në drejtimin e ndërmarrjeve është 29.6% ndërkaq me tre bashkive që përbëjnë qarkun e Durrësit, ka diferenca të ndjeshme në pjesëmarrjen e grave në menaxhimin e sipërmarrjeve. Në bashkinë më të madhe të qarkut, që është bashkia dursit, e Durrësit, nga 10018 biznese gjithsej, gratë administrojnë 3373 prej tyre, me një mesatare 33.6%. Ndërkohë në Shijak janë 293 femër në timonin drejtimit nga 1.500 biznese gjithsej, ose në rreth 28% ndërsa në Kruj janë 550 administratore femre mes 1893 firmeve private me një mesatare 29%. Ndërkohë si kur së mësot nga statistikat e komëve të bashkura, shtatë bashki në vëndin tonë janë bashkuar me një numër qytetës të tjera në të gjithë Europën, duke në shkruar kartën Europiane për barazin grave dhe burrëve të njësive vendore. Gjirokastra, Korqa, Tirana, Elbasani, Durësi, Shkodrë dhe Përmeti kanë nënshkruar kartën, duke angazhuar zyrtarisht në zbatimin e parimit të barazis, midis grave dhe burrave, me qëllim arritjen e një jete më të mirë për të gjithë pjesëtarët e komunitetit. Një vit pasi shtat bashkinë e Shqipëri konfirmuan zyrtarisht angazhimin e tyre për barazin gjinore duke nënshkruar nëshkruar kartën Europiane për barazin e grave dhe burë dhe njësit vendore, pes për tyre të mbështetur në nga organizat dhe grave dhe të komeve të bashkuar në Shqipëri, kanë pregatitur planeve primi për barazin gjinore. Kras për mësimeve në aspekte të ndryshme të barazigjit dorë, nismat të tilla kanë sjellë një klimë më të mirë biznesi për gratë. Megjithatë, jo të gjitha qytetet paraqiten një lloj. Qytetet më dha si Gjergjdurs janë më të hapura ndaj grave në biznes, ndërkohë që qendrat urbane më të vogla shfaqen disi më konservatore.